Shteti po na heq bukën e gojës. Kjo ka qenë deklarata e tregtarëve ambulant që operojnë prej vitesh në plazhin e Shëngjinit, të cilët protestuan sërisht para bashkisë së Lezhës. Ata i kërkojnë kryebashkiakut Pierin Dreu që t'i lejojë të tregtojnë ose t'i sigurojë një vend të posaçëm, në përmbushje të çdo kriteri ligjor në mënyrë që të sigurojnë bukën e gojës. Ata shprehen se nuk kanë asnjë burim tjetër të ardhurash dhe se kanë vite që operojnë në treg me këtë biznes. Na lejojë të punojmë këto 2 muaj, sepse jemi me hallë, jemi për bukë goje. Për çdo bukë me moj kalamaj me moj familje. Nuk kemi mënyrë tjetër, rrugë tjetër me pununa. Thirrje do t'i baj kryetari bashkisë. Na lejojë këtë sezon punojmë. S'kem çfarë të them atë. Veç kërkesit punojmë. Të vazhdojmë protestën. Tu gjithë siç jemi. Akoma më shumë do të vinë. Zoti kryetar do ta di se ka diel 3, ka diel që janë 16 vjeçë që vazhdojnë punë për të siguruar të ardhnat, për të majtë familjen, për të vazhduar shkollën. Është shumë e rëndë. Tregtarët janë kundër përgjigjur dhe deklaratës së nënkryetarit të bashkisë Ermal Pacaj, i cili pohoi se cënohet siguria e pushuesve nga tregtimi i produkteve me përbërje gazi. Jena shtresa më e ulët mas lypsave. Del një nënkryetar bashkie dhe thot bombëllat e gazit. Bombëllat e gazit ka ekspertë të zjarfikësës që mund t'i verifikojnë. Janë bombëllat kualidume. Dhe unë e përdor për të mbrojt jetën time. Mbaj bombël sigurie. Unë mendoj që kryetari bashkisë dhe të marrë një zgjidhje. Ose të vejë dorën zemër të na lajt punoje, ose i ka gjitha kompetenca, gjitha mundësit, dhe të na qojë të gjithë në burg, pak të hapu pa lek. Tregtarët kanë paralajmëruar për shkallëzim të protestave dhe ndjekjen në mënyrë ligjore për sekuestrimin e mallit nga ana e policisë bashkiake, pa njoftim dhe asnjë shkresë zyrtare.